23 vjeçarja vendos të martohet me djalin e njerkut, si reaguan prindërit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një 23 vjeçare finlandeze ra në dashuri me djalin e njerkut të saj 27 vjeçar, kur ai e puthi për herë të parë dhe përfunduan duke u martuar. Matilda Eriksson tha për Yahoo Com se nuk kishte menduar kur të martohej derisa takoi 27 vjeçarin Samuli, kur nëna e saj u martua me baban e tij në vitin 2019. Misia 3 vjeçare ndryshoi në vitin 2021 kur 27 vjeçari puthi Matildën. Unë u përgjigja me njëherë me pasion, tha I riu për puthjen. Prindërit e tyre ishin njerëzit e parë që u treguan për dashurinë e tyre dhe ishin shumë të lumtur për ne që në fillim, tha 23 vjeçarja. Mendoj se baba I Samulit shpresonte se do të ndodhte diçka e tillë, pranoi Matilda, por miqtë e tyre reaguan ndryshe. Disa nga miqtë tanë fillimisht ishin paksa të dyshim. Mendoj se ishte për shkak të konfuzionit që dikush që dikur kisha tjetër raport tani duhet të quaj miku im. Pavarësisht reagimeve të miqve, Matilda pyeti maman se çfarë të bënte dhe ajo e ndihmoi të rregullonte mendimet e saj. Ajo më tha të bëja atë që ndjeja se ishte e drejtë në atë kohë, të lija gjithçka tjetër më njan dhe të ndiqja zemrën time, dhe kjo më bëri të martohesha me Samulin. Ne të dy kemi pasur disa marrëdhënie afatgjata në të kaluarën, por kur nuk jemi ndjerë kështu me askën.